Milu të vjoj me informacionet të tjera. Presidenti Republikës Bajram Begaj hapisot të dyre të institucionit për kremtimi në 104 vjetorit të shpalles të tiranës kreqytet. Me këta aktivitetet morën pjesit të ftuar në deri personalitetet të mjekësis, drejtsis, kulturës, arsimit dhe medjas, si dhe përfajsues të familjeve autoktone të tiranës. Presidenti vlerësoj kontributin e tyre për tiranën si krej të Shqipëris, si dhe zemërgjersin e bujarin që kanë treguar të, të ardhurve ndër vite nga trojët e tjera shqiptare. Për gjatë këti aktiviteti, qytetarët patën mundësi të rikujtojnë të shkuarën dhe të prekin të tashmen e tiranës, të treguar për dokumenteve autentike, fotografive, pikturave dhe botimeve të autorve të tiranës.